dashi, duhet të keni më tepër besim tek partneri juaj sot dhe nuk duhet kurrësisht ta kontrolloni atë gjithkohës. Kjo sjellje mund të hap vetëm telashe mes jush. Beqarët do kenë vetëm aventura kalimtare, pas një të ardhme. Do jetë në dorën e tyre nëse do përfitojnë apo jo. Në planin financiar do kaloni plot vështirësi, por gjithsesi do ja dilni mban t'i zgjidhni. Demi, duhet t'u vini veshin sot kritikave të partnerit tuaj pasi në të kundërt mund të keni probleme më të mëdha me të. Mos mendoni se e keni gjithmonë ju të drejtë. Beqarët të duhet të hapin pa hezitim zemrën e tyre dhe kanë për të parë që jeta do ju ndryshoj për gjithmonë. Buxheti do jetë shumë i mirë dhe do arrini kështu të kryeni edhe disa investime afatgjata. Binjakët, ditë shumë e tensionuar do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Mund të mërziteni pak me diçka që do ju thot partneri dhe do këmbgulni të dale juaja. Beqarët nuk do preferojnë as pak të bëjnë ndryshime të statusit dhe do ndihen mirë ashtu si janë. Sektori i financave do jeti i privilegjuar, mund t'ja lejoni vetes edhe ndonjë shpenzim më tepër. Gaforia, kujdesuni më tepër për partnerin tuaj sot pasi po e lat pasdore, dikush tjetër mund të përfitoj dhe do t'u amar nga duart sa hape mbyllësyt. Beqarët do takojnë princin e tyre të kaltër dhe do fillojnë me të një histori të bukur dashurie. Në planin financiar nuk duhet kurrësisht të ndërmerrni rreziqe, sepse ende situata nuk është stabilizuar aq sa duhet. Luani, ditë mjaft e animuar do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Partneri do ju surprizoj gjatë gjithë kohës dhe do ju bëjë të ndiheni sikur jeni në përëndra. Beqarët nuk do e kërkojnë me ngulm dashurinë, por ajo do ju vi atëherë kur ata nuk e presin dhe do a zbukuroj jetën. Në planin financiar rekomandohet maturi dhe përkujdes i madh. Vetëm kështu situata do përmirësohet. Virgjëresha, marrëdhënia në çift do përmirësohet tej masë sot për ju të dashuruarit dhe do i shihni gjërat me një sy tjetër. Toleranca dhe liria që do i jepni njëri tjetrit do jenë për të vlerësuar. Beqarët do jenë gati edhe për aventura kalimtare, edhe për lidhje serioze. Mundësit do jenë reale sot për të ndodhur secila nga ato. Situata financiare do jetë e qëndrueshme. Nuk do gjendeni as pak në vështirësi. Peshorja, ditë shumë e bukur dhe e mbushur me bashkëpunim do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Nuk do keni për çfarë të qaheni, përkundrazi mund të bëni edhe plane për të ardhmen. Beqarët nuk duhet të nxitohen dhe të fillojnë me njëherë një lidhje, pasi situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit. Financat do dini si t'i organizoni dhe gjendja do mbetet e mirë. Akrepi, ditë e veçantë ka për të qenë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do ndani çdo ide apo mendim me partnerin tuaj dhe kjo e forcon bashkëpunimin. Beqarët do bien kokë këmb në dashuri me një person që në pamje të parë nuk duket aq tërheqës, por sapo flet ndryshon mendim. Në planin financiar gjërat do ecin mirë, sepse do dini si ti menaxhoni situatat. Shigjetari, nuk duhet të ndërmerrni shumë rreziqe sot juve që jeni në një lidhje, sepse nëse situata del jashtë kontrollit, nuk do dini çfarë të bëni më pas. Beqarët më mirë të mos tentojnë të fillojnë një lidhje, sepse jeta do ju ndërlikohet pa mas. Në planin financiar do keni sukses të garantuar dhe gjendja do mbetet e shkëlqyer. Mund të hiqni edhe disa para më njan. Briciapi, ditë e mbushur me bashkëpunim do jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Do ja kaloni për mrekulli me partnerin dhe nuk do doni të shkëputeni për asnjë çast prej tij. Beqarët do kenë një ditë aktive dhe të mbushur me takime interesante. Shfrytëzojeni sa të mundni ato. Të ardhurat nuk do jenë shumë të mira, prandaj mundohuni të kufizoni disi shpenzimet. Ujori, do jeni të parrezistueshëm sot ju të dashuruarit dhe jo vetëm që partneri do ju dashuroj me gjithë qenien e tij, por mund të josheni edhe nga persona të tjerë. Beqarët do kenë një ditë gjithashtu romantike dhe të mbushur me emocione. Shfrytëzojeni në maksimum. Me financat tregohuni sa më të moderuar dhe gjendja ka për të mbetur gjithkohës e mirë. Peshqit, jeta juaj në çift do influencohet pozitivisht nga yjet të gjatë kësaj dite. Do e keni më të lehtë për të shprehur ndjenjat tuaja dhe kjo do e përmirësoj situatën mes jush. Beqarët nuk do jenë as pak në humor për të dalë në përtakime apo për të menduar për një lidhje. Buxheti do varet nga ju,
por nuk i bët llogarit para se të shpenzoni, keni për të pasur probleme më vonë.